Kriminal elektoral e ka cilësuar Sali Berisha, kreun e kas Ilir Usmali, i cili ka qenë një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të tij në kohën kur vendi qeverisej nga Partia Demokratike. Para gazetarve, Berisha tha se Usmali po injoron provat e manipulimit të zgjedhjeve të 14 majit, teksa zbuloi dhe arsyen pse sipas tij ai urren Partinë Demokratike. Provat filmike të pakundërshtueshme janë paraqitur para kasit i cili si çdel kryesohet nga një kriminal i vërtet elektoral, që ka urrejtjen në çdo qelizë të trupit ti sepse është karkuar nga zëvendës kryeministri dhe ministri i drejtësisë për shkak të korrupsionit. Aje ka vendin aty ku duhet jetë çdo kriminal elektoral. Vjoj akuzat për manipulim të zgjedhjeve në Elbasan dhe në Burgun 313 në Tiran nga eksponent kriminal, të cilët aktualisht vuajnë dënimin e dhënë nga drejtësia. Zgjedhjet në bashkinë e Elbasanit janë një nga farsat më të mëdha në historinë e zgjedhjeve. Janë lejuar të votojnë edhe fëmijë në moshën 10 vjeçare. Dhe kjo është e filmuar në burgun 313 të burgosurve nga grupi i Shullazit dhe vetë Shullazit. U janë bërë format më të egra të presionit për të bërë fushat për Erion Velin. Teksa Partia Demokratike Zyrtare përgatitet për zgjedhjet e kryetarit të ri më 29 korrik, Berisha tha se nuk bënë as një hap pas, por u bëri ftesë për takim të gjithë deputetve përveç Bashës dhe Ali Bejajt. Me përjashtim të dy personave që kanë lidhje të tmerrshme me krimin me Edi Ramën, me të gjithë deputetët e tjerë, jam gati të ketë çdo lloj debati, diskutimi, mirëkuptimi pa përjashtim. Ish kryeministri tha se betejën me qeverinë Rama do e vijojë nëpërmjet protestave.